Ndërkohë do të kem në lidhje të drejt për drejt zonjën Ardita Kolmarku, është juriste pranë Komitetit Shqiptar të Helsinkit. Zonja Kolmarku, përshëndetje. Përshëndetje, si jeni? Mirë, faleminderit që jeni në ABC News për të na dhënë pak edhe informacion, por edhe sqarime se si duhet vepruar në këtë moment edhe si po veprohet aktualisht, sepse janë me 10 qytetarë shqiptarë që qëndrojnë prej ditësh në tokën e Askundit e kam quajtur unë, sepse praktikisht nuk i përket asnjëjt prej shteteve, janë pa ushqime, pa ujë, pa një strem mbi kokë dhe temperaturat janë të ulta, sidomos në Kapshticë, po edhe në Kakavijë, natyrisht. Çfarë parashikon ligji për raste të tilla? Çfarë parashikon kushtetuta e Shqipërisë? Atëherë, Komiteti Shqiptar i Helsinkit në fakt momentalisht është tepër i shqetësuar për situatën në cilën gjenden shtetasit shqiptar, sepse ata gjenden nga burimet mediatike që ditën e premte në ato kushte. Vetë ligji shqiptar ka parashikuar përkatësisht në eni 8 i Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, parashikon që shtetasit shqiptar duhet të jenë të mbrojtur nga ana e shtetit shqiptar kudo që ata ndodhen. Pra me banim të përkohshëm ose të përhershëm jashtë kufive ton, ata mbrojnë, ata kanë të drejta një lloj si shtetasit shqiptar brenda vendit tonë. Në këto kushte ne shikojmë domethënë që ata ndodhen në zonë neutrale, siç ju e thatë, pra janë kufi shtetëror të cilat nuk janë as pjesë e Republikës së Shqipërisë, por as e asaj greke, por edhe në këtë rast parimet e humanitetit të cilat janë njohur nga konventat dhe standardet ndërkombëtare janë në fuqi edhe në këto zona. Gjithashtu, për sa i përket pjesës së kushtetutës, nëse do rrim prapë te mbrojtja juridike që ofrojnë kuadri ligjor vendas në vendin tonë, është parashikuar në mënyrë të qartë që çdo kufizimi të drejtave, ashtu siç ne jemi aktualisht në fatkeqësi natyrore, nuk duhet të prek në thelb cënimin e drejtës, pra të drejtën substanciale në vetvete. Në këto kushte, nëse do kemi kufizim të këtyre të drejtave, pra që këto shtetas të mos lejohet të kalojnë në Republikën e Shqipërisë, duhet të kemi të parashikuar në mënyrë të qartë në ligj, pra duhet të kemi një ligj special që në aktualitet nuk është në fuqi, pra nuk kemi një ligj të miratuar për mos lejimin e hyrjes së këtyre shtetasve në Republikën e Shqipërisë. Gjithashtu, ky kufizim duhet të jetë në proporcion të drejtë me ato çfarë është qëllimi. Dhe qëllimi në këtë rast nuk kemi një qëllim konkret. Këto shtetas po kthehen në Republikën e Shqipërisë, kanë qenë punonjës sezonal në territorin e shtetit grek, aktualisht duan të kthehen në Republikën e Shqipërisë, për shkak sepse nuk kanë mundësi financiare që të mbajnë veten në atë shtet ku çdo gjë ka ndaluar ashtu siç në vendin tonë. Ka ndaluar dhe jeta dhe burimet ekonomike dhe sociale. Për këtë shkak, domethënë kuadri ligjor vendas dhe ai ndërkombëtar, kemi një konvent të posaçëm të cilën ne kemi ratifikuar, është konventa europiane për sa i përket të drejtave të personave të cilat janë punëtor, pra migrant punëtor. Kjo konvent europiane ka të parashikuar në mënyrë të qartë që shteti duhet të marrë të gjitha masat në momentin që kemi kthimin e këtyre shtetazve për të hyrë, pra hyrje në territorin e Republikës së Shqipërisë, shteti shqiptar nëpërmjet rrugëve diplomatike me shtetin grek duhet të kishin marrë të gjitha masat për të qenë të lajmëruar në mënyrë që këta shtetas, nëse jemi në këto kushte të pandemisë, të vetë karantinohen brenda të gjitha procedurave që janë parashikuara nga organizata botërore të drejtësisë dhe më pas të kemi edhe hyrjen e këtyre shtetasve në territor. Ndërkohë, zonja Kolmarku, nuk ka ndihma ushqimore për këta njerëz që kanë 3 ditë që qëndrojnë në qiell të hapur, nuk ka ujë për ta, nuk ka medikamente për ta në rast se ka nevojë dhe ka një rast që duket pak, nuk e di, nuk jam juriste, po duket i pa precedent. Disa prej tyre i kanë marrë, i kanë çuar tek Spitali Bilishtit sepse kanë qenë të sëmurë, ata që kanë qenë më rënd i kanë çuar drejt banesave të tyre, ata që kanë qenë pak më mirë i kanë rikthyer po në tokë neutrale. Mund të ma sqaroni, a mund të ndodhë një gjë e tillë dhe a mund të përdoren 2 standarde në këtë rast, sepse është përdorimi 2 standardeve apo jo? Kemi në këtë rast, domethënë, është me këto që ju po më thoni dhe gjitha çfarë mediat po komentojnë gjithë të periudhë, ka një përdorim të shumë standardeve në fakt, sepse këtyre shtetasve në momentin që ti fut në territorin e Shqipërisë, në momentin që ti akomodon në një institucion, domethënë siç është edhe Spitali Civil në Bilisht, në këto kushte ti ke rritur një pritshmëri. Dhe Konventa Europiane e Drejtave të Njerëzit në këto raste ka ofruar në mënyrë të qartë mbrojtje ndaj shtetasve që i rriten pritshmëri. Pra siç janë edhe migrantët,
apo emigrantët që vijnë pra janë shtetat shqiptar, por që kanë lëvizur në një shtet tjetër për arsye pune. Në këtë rast, në momentin që ti akomodon brenda, duhet t'i ofrosh të gjithë garancitë e mundshme dhe duhet t'i shpjegosh të gjithë procedurën, duke marrë parasysh edhe faktin, domethënë, se sa vulnerabël janë këta shtetas momentalisht. Këta shtetas janë kategori vulnerabël, janë pa të ardhura dhe ka shanse dhe ka pritshmëri që të kemi cënim të drejtave ekonomike dhe sociale të këtyre shtetase, në kushtet ku ne ndodhemi. Por të mos shkuar më tej tek cënimi drejtës për jetë dhe drejtës për shëndet, që ata duhet t'ju garantohet në mënyrë adekuate dhe të menjëhershme nga shteti shqiptar. Ndërkohë, një tjetër pyetje që lidhet po me situatën. Gazetarja jona raportoi se sipas burimeve të institucioneve në Korçë, i është thënë se pala shqiptare i ka kërkuar palës greke të mos vulos, pra të mos lejoj dalin nga territori grek i shtetasve shqiptar. Sa të drejt ka një vend ta bëjë një gjë të tillë? Në këtë rast, pala shqiptare nëse ka kërkuar diçka të tillë, në këtë rast kemi një cënim të së drejtës këtyre shtetasve për të lëvizur lirisht. Por duke parë edhe kushtet në të cilat ne ndodhemi, pra jemi në kushte siç e tham në fillim, jemi situatë emergjente. Pra çdo shtet, sipas rekomandimeve ndërkombëtare dhe të gjitha organizatave ndërkombëtare, duhet të marrë të gjitha masat që politikat e brendshme ti ketë në përputhje me këtë situatë. Pra do kemi një ndryshim të politikave të brendshme, pra nuk do rrim më në politika strikt. Do jemi tolerant ndaj këtyre shtetase, të cilat ajo çfarë kërkojnë është rikthimi në vendin e tyre. Se sa adekuate do jetë kjo çfarë shteti shqiptar ka kërkuar nga qeveria greke, në fakt Kominteti Shqiptar i Helsinki do dali me një tjetër raport ditën e sotme, ku do jenë të specifikuar në mënyrë të qartë të gjitha elementet dhe standardet që mund të jenë shkelur në këto raste. Po, zonja Kolmarku, në deklaratat tuaja ose në apelet që i drejtoni autoriteteve shtetërore shqiptare, keni marrë përgjigje? Ka patur reagim qoftë dhe deklaratën e bërë pak më parë? Aktualisht domethënë ishte pak minuta fakti që u bë kjo deklaratë, në fakt ne jemi ende në pritje që të kemi një reagim nga ana e qeverisë shqiptare, në mënyrë kryesisht autoritetet e migracionit dhe departamenti kufir duhet marrin masat më njëhershme për të reaguar, gjithashtu edhe linja nëpërmjet ministrisë së linjës që është Ministria e Punëve të Jashtme, duhet dhe ne po presim një reagim në mënyrë që mos të ketë më tej cënim të drejtave të këtyre shtetase. Kjo është rëndësishme. Dua të ndalemi dhe një çështje tjetër që e kemi diskutuar shumë dhe doja mendimin tuaj si juriste. Ka patur një debat dhe ka një ide që identitetet e personave të prekur me koronavirus duhet të publikohen apo edhe vendbanimet e sakta të tyre, adresat e sakta të tyre në mënyrë që pjesa tjetër e qytetarëve të bëj kujdes, të izolohet, të mund të marrë masat e veta, qoftë edhe masat individuale. Ju a lidh këtë me rastin e Fierit, ku në të njëjtin pallat kemi 2 vatra infeksioni që nuk dihet se si e kanë marrë infeksionin, por që janë fqinj me njëri tjetrin, që do të thot me shumë mundësi edhe mund të kenë prekur të njëjtat gjëra në përshkallët e pallatit. Dhe në rast se do të kishin dieni, do të ruheshin më shumë. E banalizova, e tha shumë thjesht, por për të kuptuar. Atëherë, domethënë në rastet praktike aktuale, domethënë edhe masat nëse ne të gjithë po shikojmë, masat e qeverisë shqiptare nuk është se po shpiken, le të themi, në gjuhën më të thjeshtë për shtetasit nga ana e qeverisë. Pra janë masat të cilat shikohen se sa të ngjashme janë dhe çfarë efekte po japin në vendet europiane. Në vendet europiane, nëse ne po ndjekim mediat dhe ne po ndjekim në mënyrë të vazhdueshme, ne shikojmë që nuk kemi të dhëna personale të shtetasve të prekur, të cilët apo të shtetasve të cilët menjëherë shtrohen në mënyrë të menjëhershme në spital. Në këto kushte, siç e tham në fillim, edhe në kushtet e emigrantëve dhe në kushtet e shtetasve të cilët janë prekur, domethënë, sipas mendimit tim si juriste dhe sipas të gjitha akteve ndërkombëtare dhe kuadrit ligjor vendas, së pari për të dhënat identifikuese këtyre shtetasve duhet të kemi një miratim. Aprovimi është ai çfarë në çdo rast të bën të mbrojtur përpara ndërmarrjes së akteve të mëtejshme juridike nga ana këtyre shtetasve kur të dalin nga gjendja e tyre ku ata ndodhen aktualisht, si të shtruar në institucione spitalore. Në këto kushte, se sa adekuate do ishte që t'i merresh një miratim për të dhënat e tyre konfidenciale, kjo është një problematikë se duhet parë në raport edhe me faktin se sa vulnerabël dhe situatës se ku këta shtetas ndodhen aktualisht. Prandaj në këto kushte edhe vetë konventat europiane dhe vetë gjykata europiane e drejtat e njerëzit kur kemi të bëjmë me data protection,
kemi personal data janë element shumë sensibël dhe në çdo rast duhet ketë një miratim të shtetasve mbi 18 vjeç, në rastin e shtetasve të mitur, në atë rast duhet kemi miratimin e kujdestarëve të tyre ligjor, por në çdo rast ky miratim duhet jetë i qartë dhe shprehimisht i shkruar, pra në asnjë rast në formë verbale, përveç rasteve ku shtetasit dalin drejt përpara kamerave dhe e bëjnë publike identitetin e tyre. Zonja Kolmarku, unë ju falenderoj dhe shpresoj të ndërhyni dhe të bëni punën tuaj, shpresoj të dëgjoheni më shumë se sa ne për të dhënë zgjidhje këtyre qytetarëve që kanë mbetur mes Shqipërisë dhe Greqisë në këto ditë të ftohta, në Kapshticë dhe në Kakavijë sidomos. Faleminderit. Faleminderit juve. Faleminderit.